Një kamion frigoriferik me afro 228 kg kanabis sativa është bllokuar pak momente para se të hynte në tragjedin e linjës Durrës-Bari. Policia ka vënë pranga shoferin Besnik Yzeiraj, 38 vjeç, nga lagja numër 13 e qytetit Bregdetar. Këtë radhë dyshohet se trafikanti e ka bler drogën në fshatrat e malësisë së Krujës, jo në zonat që njihen si prodhueset kryesore të lëndës narkotike në vend, si Lazarati, fshatrat përgjat lumit të Vlorës, apo Malësia e Shkodrës. Yzeiraj kishte bërë një ndarje të posaçme në pjesën fundore të frigoriferit, ku kishte fshehur drogën, e cila ishte e ndarë në 114 pako. Pikën e kalimit kufitar të portit detar, në automjetin kamion me targa AA-342 BOU, të drejtuar nga shtetasi në fjalit cili udhëtonte në drejtim të barit Itali, të fshehura në pjesët e brëndshme të mjetit u gjetën 114 pako me peshë totale prej 227 kg, 760 g lënd, e cila përka karakteristikat ngjason me atë të bimës narkotike cannabis sativa. Sipas policisë, në rrjetin e trafikut janë përfshirë edhe persona të tjerë dhe po punohet për identifikimin e ndalimin e bashkëpunëtorëve të Yzeirajt.